në botkuptimin, amoralitetin e Edi Rams në një farë mënyre, po i demonstrojt çdo shqiptari se çfarë përfaqëson ai. Ndërkohë, ai nuk ka gjetur me befasi opozitën. Opozita ishte dhe vazhdon të qëndroj në kam, në mosbindjen civile, e sigurt në fitoren e saj. Një gjë duhet të them sot mbarë qytetarëve. Sali Berisha nuk është rikthyer kur për një interes më të vogël personal. Absolutisht jo. Nuk është rikthyer kur vetëm për të bërë Shqipërinë me një opozitë të vërtetë. Jo, të jemi sinqertë. Është rikthyer me objektivin e dyfisht, një opozitë e vërtetë dhe fitoren e saj. Një opozitë e vërtetë dhe fitoren e saj. Më mirë se kush do tjetër, këtë e kuptoj Edi Rama.